Përshëndetje Leo, unë të përgëzoj për gjitha trajnimet që ju po ndërmerrni për autizmin. Shumë faleminderit që më keni ftuar. Më pëlqen të vi në Shqipëri dhe t'u flas njerëzve për autizmin. Është kënaqësi për mua të jem këtu dhe t'u përgjigjem pyetjeve tuaja. Kënaqësi të kemë edhe ty për të biseduar për autizmin, për këtë sëmundje mjaft të përhapur. Dhe pyetja e parë është, cilat janë shenjat e një fëmijë me autizëm? Well, to understand autism, Për ta kuptuar autizmin, është e rëndësishme që të shohim edhe pikat e forta të një fëmije apo të rrituri me autizëm. Ato kanë jo vetëm probleme, por kanë edhe pika të forta. Për shembull, ata nuk mund të gënjejnë, ose i vërejnë shumë shpejt ndryshimet në situata. Ose ata për shembull mund të punojnë pa u shqetësuar, fokusohen shumë tek gjërat. Pra, kanë shumë pika pozitive, por kanë edhe probleme që kanë të bëjnë me bashkëveprimin shoqëror. so there are very positive things. But, and that's what autism is about, they do have problems with social interaction. It's very difficult for them to communicate with other people because they do not understand them. Është shumë e vështirë për ta që të komunikojnë me njerëz të tjerë sepse nuk i kuptojnë ata. Nuk mund ta interpretojnë gjuhën e tyre trupore. Nuk mund të fokusohen te komunikimi. Kjo është një çështje bashkëveprimi shoqëror. Ndonjëherë është problem për ta. Një problem tjetër është vështirësia në imagjinat. Ata nuk mund ta imagjinojnë se çfarë po mendon dikush tjetër. Ata nuk mund ta imagjinojnë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Kjo krijon shumë pasiguri tek ata. Kjo u shkakton stres gjithashtu. Another problem, and that's the processing of the sensory information. Një problem tjetër është përpunimi i informacionit ndijor. Ajo që dëgjojnë, ajo që shohin, ajo që nuhasin dhe ajo që ndjejnë. Këto janë të gjitha informacione ndijore që futen në tru dhe ndonjëherë është e vështirë për ta që të përpunojnë gjithë informacionin dhe ta ndërthurin atë. Kjo u shkakton gjithashtu shumë stres. Ja pse ndonjëherë shihni fëmijë me autizëm që ka shumë informacion, i cili veduar në kokë dhe thot, mjaft, nuk duroj më. Pra, këto janë karakteristikat e një fëmije me autizëm. Po, tani, kur një prind e kupton që fëmia i tij është me autizëm, cilat janë hapat e parë që duhet të ndërmarrë prindi? For a parent, it is very difficult to determine if the child has autism. Për prindin është shumë e vështirë që të përcaktojnë nëse fëmia ka autizëm. Autizëm do të thotë të kesh 4 nga 5 karakteristikat. Thjesht mungesa e bashkëveprimit shoqëror nuk do të thotë se ka autizëm. As komunikimi i gabuar nuk e tregon këtë gjë. Pra, duhet një kombinim i karakteristikave të ndryshme. And you should also consider that at a very young age, children are still in development. Po ashtu duhet marrë në konsiderat që në moshë të re fëmijët janë ende në zhvillim. Pra, fëmijët e vegjël, për shembull 2 vjeç, kanë vështirësi me imagjinatën. Po për shkak të zhvillimit të trurit, që do të ndryshojë pas disa vitesh, le të themi në moshën 6 apo 7 vjeçare, ata do të kenë një tru të mirë zhvilluar që i lejon ata të kenë imagjinat. Por prindrit mund të kenë dyshimet e tyre për fëmijën, sepse do ta vënë re që është ndryshe nga fëmijët e tjerë, ose nga fëmijët e tjerë në klasë. Ndaj është e rëndësishme që të kërkojnë ndihmë. Mund të shkojnë tek mjeku i familjes, mund të flasin me mësuesi në shkollë dhe ta pyesin nëse kanë vënë re të njëjtat gjërat e fëmija dhe se si mund ta ndihmojnë atë. Kjo është e rëndësishme për prindrit nëse kanë dyshime për fëmijën e tyre. Pra, të kërkojnë ndihmë. Të kërkojnë ndihmë sepse do të jetë për të mirën e fëmijës së tyre. If they have any doubt about their child, ask for help. Ask for help because that will be in the benefit of the child. Po. Leo, ju keni punuar me fëmijët me autizëm. Sigurisht që ajo punë ka vështirësi, por ka edhe kënaqësi të merresh me një fëmijë. Mund të na tregoni disa prej tyre? The difficulties of a child, that will be especially, let's say, in the communication with other children. Vështirësitë e fëmijës do të jenë veçanërisht në komunikim me fëmijët e tjerë. Ndonjëherë ata nuk e kanë të nevojshme të komunikojnë me fëmijët e tjerë. Më pas, do të duket sikur janë në një situatë izoluese, por kjo është ajo që ata pëlqejnë. They sometimes do not feel the need to communicate. So that's not a problem for the child itself, maybe for the other children or for the parents, but not for the child itself. Ata nuk e kanë të nevojshme të komunikojnë. Pra, për vetë fëmijën, ky nuk është problem. Mund të jetë për fëmijët e tjerë ose për prindrit. Një nga vështirësitë që mësuesit mund të kenë gjithashtu është komunikimi. Si mund të sigurojnë që fëmija do t'i kuptojë dhe si mund ta kuptojnë atë që fëmija ju thotë.
këto janë vështirësitë në komunikim. Si ta kuptojnë gjithë informacionin që është e një fëmijë që po i shkakton atij shumë stres. Pra, ai do të tregojë një sjellje, por sjellja nuk është që të inatos mësuesin apo prindrin, por është pa aftësia e fëmijës për të komunikuar siç duhet, ose për ta përpunuar informacionin në mënyrën e duhur. To communicate well or to process the information in a correct way. What is the pleasure working with a child is sometimes they're really funny. Ajo që është kënaqësi në punën me fëmijën është fakti që ndonjëherë ata janë shumë qeshara. Ata e marrin gjuhën e folur në mënyrë të drejtë për drejtë. Ti mendon se thua diçka, por ata e interpretojnë ndryshe. Kjo të bën të qeshësh sepse thua, tani e kuptoj që informacioni përpunohet ndryshe, jo në mënyrë të gabuar, por ndryshe. Kjo është argëtuese ndonjëherë. Po ashtu, fëmijët janë shumë të prirur drejt përsosmërisë. Ata gjithmonë duan ta bëjnë shumë mirë punën e tyre. Dhe është kënaqësi të shohësh se si ata bëjnë shumë përpjekje dhe marrin kohë për ta përfunduar punën. Ndaj është kënaqësi të punosh me ata fëmijë. Leo, mjekët rekomandojnë terapi individuale dhe terapi në grup. Pse mendoni që janë kaq të rëndësishme këto terapi? Both ways of therapies, individual and group therapy, are important. Të dyja llojet e terapisë, në grup dhe individuale, janë të rëndësishme. Në Hollandë ne kemi klinikën tonë dhe gjithmonë bëjmë terapi 1-1. Nuk bëjmë terapi në grup sepse në klinik nuk e përdorim. Terapia individuale të lejon të fokusohesh tek fëmija, të lejon t'i bësh fëmijës terapinë që ai ka nevojë në atë kohë. Terapia në grup është pak ndryshe. Në grup do të takoni 5 apo 6 fëmijë dhe do t'i bëni të njëjtën terapi të gjithëve. Por kjo do t'i ndihmojë ata që të komunikojnë me fëmijët e tjerë. Do t'i ndihmojë që të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Do t'i ndihmojë të kuptojnë fëmijët e tjerë që gjithashtu janë me autizëm. Të dyja mënyrat e terapisë janë shumë thelbësore me fëmijë të ndryshëm. So both ways of therapy are very essential in therapy for the children. Por jo të gjithë prindërit kanë mundësi që të dërgojnë fëmijët autik në terapi sepse seansat kushtojnë. Si do t'i këshillojë prindërit? Si mund të merren vetë me fëmijët e tyre? It will be very important for the parents themselves to understand what autism means actually. Do t'jetë shumë e rëndësishme që vetë prindrit të kuptojnë se çfarë është autizmi. Pa kuptuar domethënien e autizmit dhe ndikimin që ka tek fëmia, do t'jetë shumë e vështirë për prindin të trajnojë dhe të mësojë fëmijën e tij. So my first advice would be make sure as a parent that you understand what autism means. Ndaj, këshilla ime e parë do të ishte, si prindër, siguroni ta kuptoni se çfarë është autizmi. Kjo do të thotë se do të gjeni disa mjete që mund t'i përdorni në situatën tuaj, në familje dhe për të ndihmuar fëmijën. Për shembull, vizualizimi. Ndonjëherë fëmia nuk i kupton fjalët. Ndonjëherë nuk e kupton as shkrimin. Po të merrni figura ose vizatime për një situatë specifike, kjo do ta ndihmojë fëmijën të kuptojë se çfarë pritet prej tij. Jeni të qartë me kohën. Bëjeni të qartë se çfarë prisni nga fëmia. Dua që të pastrosh enët. Dua t'i lash dhëmbët në orën 6 pasdite. Bërni pra një program specifik për të dhe ai do të kuptojë se çfarë duhet bëj, kur duhet ta bëj dhe se si duhet ta bëj. Kjo do ta ndihmojë prindrin që të mësojë fëmijën. That will help the parents to teach their children. Po, nga informacionet që keni, a ka strategji për kapje në kohë dhe parandalimin e autizmit? A strategy to detect on time. Usually you would compare the behavior of your child to other children. Strategji për ta kapur në kohë autizmin. Zakonisht ju e krahasoni sjelljen e fëmijës tuaj me fëmijët e tjerë. A reagon njësoj si fëmijët e tjerë, me fëmijët e tjerë në klasë apo në qytet? Pra, vëzhgimet nga afër do të ishin një strategji. Po, gjithashtu duhet merrni në konsiderat që në një moshë të re, fëmijët janë ende në zhvillim. Kur fëmija është 2 vjeç dhe nuk komunikon, nuk do të thotë që ka autizëm. Mund të jetë thjesht një zhvillim i vonuar i gjuhës së folur. Por në moshën 4 vjeçare do të flasë mjaft mirë. That, let's say, at the age of 4, he will speak very well. So don't be too fast in deciding that the child has autism. Pra, prindërit do të jenë të shpejt për të vendosur nëse fëmia ka apo jo autizëm. Ndaj, keni kujdes me këtë.
Sigurohuni që të monitoroni progresin e fëmijëve për gjatë 5 apo 6 viteve së bashku dhe bashkë me nxënësit e tjerë në shkollë ose në kopësh dhe konsultoni dhe me mjekun. Dhe vini re se çfarë ndodh me fëmijën tuaj. Por gjithmonë mund ta kapni në kokë. Në qendrën tonë në Hollandë ne trajtojmë edhe të rritur të moshës 60 vjeç që kanë pasur gjithnjë probleme në një situatë dhe vetëm në moshën 60 vjeçare janë diagnostikuar me autizëm. Nuk mund të jeni gjithnjë në kohë. Kjo nuk vlen veç për mësuesit, po edhe për mjekët. Fatkeqësisht, kështu janë gjërat. Pra mjekët thonë sa më shpejt të kapet sëmundja, aq më e lehtë bëhet ndihma ndaj fëmijëve dhe aq më shpejt u vjet në ndihmë atyre. Nuk është një sëmundje e shërueshme, por a mund të parandalohet thellimi i saj më tej? Autism is a development disorder of the brains. Autizmi është një çrregullim i zhvillimit të trurit dhe zakonisht në moshën 6 apo 7 vjeçare, truri është zhvilluar plotësisht. Nga ajo moshë tutje nuk do të ketë më progres të autizmit. Në atë moshë do të jenë një situatë e fiksuar. Nga ajo kohë tutje mund ta ndihmojmë fëmijën të merret me autizmin. Let's say dealing with its autism. So you can give him advice how he should deal with social interaction. Pra, mund ta këshillojmë se si duhet merret me bashkëveprimin shoqëror. Mund ta këshillojmë se si duhet merret me planifikimin. Mund ta këshillojmë për çështje të ndryshme. Kjo do ta ndihmojë atë të veprojë në një mënyrë më të mirë. Autizmi nuk do të zhduket. Nuk do të ketë progres të mëtejshëm. Mund ta ndihmojmë fëmijën që ta ketë më të lehtë. Dhe ky është progresi që ai të jetë në gjendje të merret me autizmin që ka. Dhe në fakt dhimbjen e prindit që ka një fëmijë me autizëm, vetëm ai që e kalon këtë mund ta kuptoj. A mund të na jepni një inkurajim për ata prindër që po na ndjekin këto momente dhe fëmia e tyre është autik? Yeah, a word of encouragement for our parents. Well, receiving a child is a gift from God. And even a child which has autism. Një fjalë inkurajimi për prindrit. Në fakt, të marrësh një fëmijë është një dhuratë nga Perëndia. Edhe fëmijët me autizëm janë dhuratë nga Perëndia. Është kënaqësi të kesh fëmijë. Është kënaqësi të edukosh ata. Është kënaqësi të shohësh të kriten. Nga ana tjetër, mund të jetë një punë e vështirë për prindrin që t'i edukojë fëmijët. You know, with the tools we have, with the support we can give as a teacher or from a private practice or from the house doctors or from friends. Me mjekët që kemi, me mbështetjen që mund t'japim si mësues, ose nga një klinik private, si mjek i familjes, apo si miq, merrni zemër sepse përreth ka njerëz që mund t'ju ndihmojnë dhe t'ju mbështesin. Gjithashtu, kjo do ta bëjë fëmijën të ndihet i pranuar, të mos ndihet i lënë mënjan, të mos ndihet i izoluar, por të ndihet pjesë e familjes. Është detyra e prindrit të sigurohet që fëmia të rritet në një mënyrë të sigurt dhe që të ndihet i lumtur. Leo, unë dua të falenderoj për gjitha këshillat që na dhat për autizmin, edhe të uroj suksese në trajnimet që ju po ndërmerrni për këtë sëmundje, jo vetëm këtu në Shkodër, por edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. Thank you very much. Shumë faleminderit. E shijova këtë intervistë dhe pres me padurim të bëj ndonjë trajnim tjetër në Shqipëri mbi autizmin. Shumë faleminderit. Të falenderoj. Faleminderit.